Satmar en yes. Sikokentum ron zemra satmar. Syte bovit, a thupo bashkuhet e lifi me karamon. E shola të pëjdonin hordbëqet asoj, kimet e shok. Shuar shoket, nuk kamun të me kohë. Shushu si gjitha me falë, gjoj e bom një shkoder. Rikës, ku qa këfi, a shëf gjonë, se qa mërë kështu? Pa qa je zimër djërë, qa ke mërë kështu je bo fut, qyre një dikush i shtrimi të s'mon dhe tira. Jo, në ne kam rrat shpi. Pa i kë, ku shaj rëzum mërë në shpi tuj? Bo, ben burë. Ti baro një shafto, qëto a vet jeni në shpi djërë? Kam edhe dy halat këthime. Halat këthime? Halat këthime. Qa një, dë, dy kunorat prishun atë. Kanë këthime. Në jam ardhjallë, deri në moshën 31 vjeqë, ishtu kime kemë. Zi e ma zi. Po më nëjna? Ma nëjnë, kime umësu. Po thuaj se të gjithë ne kemi ardhë nga lëvizja e fuqishme amatore. Sonte, do të kujtojmë njërin nga më të spikaturit e kësaj lëvizje, aktorin Zeth Hoti, i cili nuk jetër ma. Por ne do të sjellim një grimcë humoristike, të cilën ai e ka luajt në vitet 70 me ndërmarrjen e Netelusit. Po ku je, mare Zeth, ku je? Po që kena vërdën, që thot punisht a Amelcina? Prodhojmë, prodhojmë Amelcina për ditë. Për sytë badit i banit mira. Për popull. Ku je nisë për mad bidon? Unë du me shku në magazin me morë dhoj lullet billit. Pse? Se do në me bo gura bijat lynë. Më falë, zëti. Orla. Du me dhe një lejmë shumë gëzushëm. Shumë gëzushëm? Po, orla, vërte. Unë jam i dëshuru me vajzën të ujë. Ti i dëshuru me vajzën time? Po. Po që është kërë qëtë? Kam tre mui që e dashurej marzisht. Ja, pa ja, dëm dy. Aja që me ndërësht? Pa shumë mirë. Pa dit di se me të dhonë në vajzën e vetë me ty, që të fatë menja? Pa të kemë ma vanë? Po në s'ka me të dhonë, se edhe pik. Pa të kemë ma vanë edhe dy pika. Po në s'ka me të dhonë, thash edhe pik. Pa të se din që atë bajse? Mu? Po që më bëndi mu? Pa se din pra që atë bajse? Po që më bëndi mu? Po se din pra që atë bajse? Po që më Edhe gjesh mui, unë të bëj gjesh. Orlandër! Orlandër! Bob! Ma që bidoni në shpi? Po mërë Bob! A pan me të bëj pyjtje, po mërë Bob, vazhda. Ngo e ka për i ardhe njëri ju. Njëri ju e ka për i ardhen prej njëri ju. O, po pse mami thot që e kejna për i majmunit? A disi a punat pas, baba. Mami a fis tjetër. Lore, maj, po kush pa dek? Kër kush pa i shoku të mgeqi, i ka dike ama, e ka lanë me guj, me dharros atje kur se kënurat i tanë për i Shqipnije. Qalja, pasisja pas këti vuj lullë, me në lullë, një atria katër ishtu, artificiale me bojnë. Ja, ja, nuk i dojnë greqi, nuk i preferojnë artificiale. Ja, e di, nuk i preferojnë gjithë fund jashtë, ashtu ashtu për... Unë kam hau, sa si zërim atonë, se i be lullit të fojit, pasë me. Ja, di ku thashen me, qa ka karon me, po qa kja ku njur me. Kam bo 20 sopë, 20 kile, 400 kile, ka në abisativa. Ada me renu zë hajde. Nuk e le violinë dhe si hëllë. Jam me sa violinë, me ba. Jam i mërzitën shumë. Se? Në komete i djali i dytë. Në shkollë policisë në akademi të rëndit, vetëm një lanë. Ju që? Një lanë, maj. Po pëse mara bojnë violin në akademi të rëndit? Ja, në akademi të rëndit, bojnë vetëm dojre. Po qarë, që kështë një dërë? Se maj, i këtë lanë ka me djali. Ka me të sakicë. Ka me të sakicë, maj. Ka me
Ai teorinë ka marrë? Ka me të vetëm praktik. E kur shkojnë me prej kanabis, policia, a i djali e ndesh bimi. Bimi, ja. Po, i dhimet bima. E i bjen let. Mirë pa bima qënë. Po, si hardhia. Si hardhia. Qoj bima e qoj bimi. E ma ka arzu. Do të përshërit vitin vetë breket. Po, ku shash kjoj profesor mërë që e nëpë këtë lanë? Qarë profesorit, bëj? Po është i katonarë prej bubullimet lushtje. Po, po më kujta lushtje në besë. Po më kujtojt e strada lushtjes. Po. Se humor nuk ka bave që strada në Shkodrës. Ka pas trupa mjeft mira në Shqipëri. Mirë po më kujtojt një grimës humoristike, kanë pas regjizor Shkodranin Leka Bungo. Po e demonstroj. Hajde teatri! Si e keni emrin? Andon. Andon? Po. Që keni Andon ledhin? Jo, s'kam bëjmë bete. Ashtu? Mos e keni gjiton? Jo. E një farë Andon Krosja. Ha? Nga Shkodra, mos e njihni? A, po, e punën aty në datë e vigjene. Ashtu, e po. Unë kam edhur për punë. Për punë keni ardhur. Qa zanati keni? S'kam zanat fare. Fare? Fare. Po s'keni punuar fare? Fare. Fare? Po ushtrinë e keni mbaruar? E kam mbaruar. Kur e keni mbaruar? Para 9 muajsh. Para 9 muajsh. Edhe s'keni punuar fare? Fare. Po në ushtrime se jeni marë? Kam qenë tankist. Tankist? E po mirë. Atëhere, tanku i parë që do na vinë lagje, do t'a marrë i shtetë.